friends, welcome back to my channel. Ja ku jemi edhe me një video tjetër. E kësaj rrëdhe kemi me bo dekoracionin e bredit të marrë, domethënë Christmas tree decor. Kështu që pa humbur kohë po vazhdojmë edhe të shohim se si po kalojmë edhe si do të kemi. Domethënë nuk është vetëm Christmas tree, kështu që do të vazhdojmë edhe me diçka tjetër dhe kështu që natën kemi filluar duke ju prezantuar këto bukurina këtu të bukura dhe të shohim se edhe si do të kalojmë edhe mbrenda kësaj dekoracioni. Ja ku jemi sot këtu, mirë mëngjes, dhe ja jam duke i pregatit disa hot dog sot për mëngjes, dhe kështu që të shohim do t'ju tregoj se si kam bërë këto hot dog, edhe po fillojmë edhe sot ditën tjetër, day 7, vlogvember, dhe të shohim sot do t'a ndregullojmë edhe mbulesën e telefonit i kom po, co pak më të maja, po të shohim se si do t'ja bëjmë. Shikon se si kam bërë këtu hot dog, edhe tani do t'i mbyllim tamam kështut për mi bu tamam hot dog kështut dhe duha t'i tregoj ja ku është mbrenda dhe fantastik. Ku jemi pra këtu, une e kësaj rrëdhe bredhin e madhë kam menduar që ta dekoroj me white, do më thënë gjithë shka të bardhë. Kështu që do t'fillojmë nga kjo fjongo e bukur dhe e mirë të e bardhë të cilën do t'a vendosim atje, unë i kam vendosur këtu o këtu, pastaj në maje të majës do t'ja vendosim këtu lule të bardha, të cilët kanë qenë të dorsmës, kështu që shiko se so bukur përin dhe shumë të mira, dhe pastaj ka këtu edhe disa snow, të cilët une vetëm i pata haru, nuk e di vjeta i pata qita po ju, ne do t'i përdurim edhe këtu snow, kështut për me dekoru. Por, kam këtu edhe disa dekoracionit të tjera të cilët duja t'ju prezentoj tani për dekoracion të telefonit, ma telefon dekor, të cilën une do t'a bëj shikon, është kjo, se sa bukur po duket dhe shumë mirë, o më duket që është shumë ja, ma bukur po duket këtu, edhe shiko se sa bukur po duket, kjo është tani për November, kurse e kemi këtu edhe për January, shiko se sa bukur sa e mirë kjo pamje këtu e bukur e maleve, kurse e kemi edhe të December, shiko se sa mi tama një tri dhe shumë e bukur, shumë fantastike, kurse për November në vitin tjetër dhe me shikon si kësë kemi këto, ose për September ose August, dhe shumë e bukur e mirë. A dy që pa e paska po, kështu që edhe kjo me fall, apëshe, shumë bukur, shumë e mirë, shumë fantastike, dhe po përsëritën këto kështot. Se ja ku është edhe kjo këtu një dekoracion tjetër, gjatë muaj dhe tur, jo kritë kuhën, së takimi këto, po të takimi edhe këto. Ja pra, ku e kemi edhe dekoracionin të cilin jemi duke e bërë në këtë pjesë këtu, dhe më thonë, big tree, dhe me thonë, akuma nuk kemi vendosë kur gjë, për pas kësaj në këtët, të cilën përdo e kemi ndrejt, shumë bukurja kemi ndrejt, që e kemi qitë këto, këto, kështë, pas taja kemi bo këto, lullën dhe këtë pjesën këto, dhe përdo këtë shumë bukur si vjetë, shumë mirë, dhe tani, unë përdo mi vendosë këto, si që i kam vendosë për fall, këto të bukura këtu, që t'ja bëjmë pakës edhe një dekoracion tjetër me të bardhë, kështë që unë si vjetë po dume bëjë gjithë të bardhë, por me disa ornamente tjera nëse i njoj që si gjyre kolor, kështë që do t'i regulojmë edhe do t'a bëjmë shumë bukur, kështë që po vazhdojmë dal nga dal, edhe po i vendosim këtu, unë i ko marrë vetëm një dy copa, të shohim se sa do të na dalin këtu dyja, e pastaj të shohim se si po i dekorohim. Kurse tani ja vendosa këtu pshe, të qita këtu kështu, edhe njënën e lash si kështut, po është pakës si për me shku kështë dhe po duket shumë bukur, shumë mirë është ka vizlan,
është diçka fantastike. Shiko edhe këndej edhe këtu, domethënë i bëna një vi, dy vija, edhe treta vi, edhe e katërta vi. Kështu që shiko se bukur po duket kështu. Nga lart e bardh edhe është e dielli jashtë e nuk po lën. Kështu që tani do t'ja vendosim ornamentet e pastaj do t'lëm edhe për shikoj këtë e buna 4 e nuk e di a do t'ja vendos në maje edhe këtë yllin këtu që më duk edhe më lart edhe më e bukur. Kështu që shikoj se sa mirë po duket. Du mi u kalzu prej fillimit se si e puna. Unë e vendusa edhe këtë shiritin këtu të bardhë për ta mbuluar këtë pjesën këtu dhe për të duket shumë ma bukur bardhë dhe kështët në gjithandej. Kështë që pasta i vura edhe këtu snow dhe këtu lule këtu të bardha si dhe e këtu këtu. Shiko, unë e njëherë vetëm në trojku e larguva këtu nga këtu sepse nuk rishin shumë bukur o nuk rishin as pak mirë, kështu që unë tani deshta vetëm këtu dyja këtu i lëshova të poshtë, kështu, si dhe tani po e dekoroj me pakës ma bukur, pakës ma mirë, kështu të me këtu gjona tjera këtu, e të shojmë pastaj atë do të blim, diqka. Dhe më thonë, unë ja vendosa vetëm këtu ruzat, dhe më thonë, shiko, vetëm ruzat ja lësh, se po duket ma bukur ma mbrendësi, kështu që dhe pastaj vura këtu dekoracionin të cilët jam duke i vendosur me rend dhe jam duke i vendosur me pak dekoracion më të bukur shumë, të më thonë, do ataj do të fillojmë edhe kështut, edhe në aton, edhe këne i kemi shumë, kurse për si vjetë e kom vendus edhe këto të bardhë, dhe më thonë, gjithë shka është e bardhë, dritat nuk janë, sepse nuk ka rrymë, shë që shiko, kjo e bardha këtu, sa e bukur është e mirë, shiko këtu, të cilat janë fantastike të bukura, të cilat përin shumë, shumë mirë, dhe shumë e bukur, shiko këtu, lule këtu, një punim i bukur i mirë kështu dhe përin fantastik kështu. Apshe? Shumë bu të më thonë deri që të njëherë ka përfundu, pasaj të shumë a do t'ja vendusim diçka tjetër apo jo, kështu që bukur po duket si vjetë e bardhë, mua po më pëlqen kjo pjesa këtu, edhe nuk po di tani a mja vendus edhe yllin, edhe pse shiko kemi plot dekoracione të tjera këtu të cilët i kemi marrën, i kemi edhe këtu, e nuk e di këtu se si rinë heq këtu tani me këto të bardha këtu edhe të hini apo edhe shumë do të po vetëm i vendosim fillojmë drr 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 dr, kështu edhe pastaj shkojmë kështu kështu që kështu sno përin shumë bukur këtu me këto lule këtu edhe fantastike bukur. Ja, ku e kemi edhe bridhin këtu të cilën e kemi lënë në gjysht, kështu që do të vazhdojmë një ditë tjetër për të dekoruar edhe këtu gjona tjera këtu, por shiko, unë e vendosa edhe këtë yllin këtu, edhe kështut. Do më thonë shiko yllin se si e kam vendos këtu edhe kjo përin shumë bukur dhe fantastike kështu dhe diri që të dikon i kom regulu apësha shumë bukur duke ja vendosu këtu ja ku janë të tjena të cilët ne do të vazhdojmë për ta dekoruar dhe por me kaq njëherë pelojmë kështu që këtu i kam vendos këto këtu. Apshe, edhe me dy copa këto bukur po duko shumë fantastike mirë me këtë bulesën, por që kemi akuma për të dekoruar me këtu dekoracione të tjera, por ardhë mbramja edhe për diçka tjetër. Kështë që, atër, po e largojmë njëherë qëto, okej, qëto, po e largojmë, dhe po e vendosim diçka tjetër, të që ta shpjo të regu. Happy holiday and new year. Ja ku i kemi edhe këtë dekoracionin këtë, të cilën e mora tani, të cilën përdu me vendusk atje, kurse këtu e vendusa këtu, shumë bukur përin, shumë mirë, në më thënë së bashku me këtu kështët shumë përpërshtatët, shumë fantastike, kurse këtu e largu nga këtu, unë e përdu me largu edhe këtu, këto këtu, po së pari këtu me të reku, shiko këtu e kom hik flamurin që ka qenë, flag, dhe tani kom po më bukar kështut me ljo, edhe këto hapo du me hik, më thëmë pe vendusi këtu, në të rinë edhe këtu në i dit kështu, por këto po du me largu nga këtu, që
me vendosë këta Happy Holiday. Dhe me thonë Happy Holiday and... Shiko se sa bukur përin kjo, Happy Holiday and New Year, shumë fantastike dhe shumë e bukur. Më duke më ndajtë më të se në dekoracion në të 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 më kumë duke më shtetë të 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 shkatë se këtë si shtetë më bukur më. Më jemi duke i brigaditër edhe këto kështoja. E pëse, që shë aki lukë shë? Që shë ki po? Ani a tha ti, unë ani kështë tha së përshqes kur gjë një herë? Edhe i prejnë si ato mas nina, që është? Të në altë, ku kur shumë dhe i volë prumi për që ata. Edhe këtu të... Që po mëre? Që së sa të ira? Që të prej heq? Heq më se prej? Që është të që të? Që komu më sos krejtë? Po tarë. Jëmë të këqy një seri këto. Në këtë pjesën këto shkës të sa mirë kjo seri është. Edhe tani kështë që... Shkron, pa i përfundoj me katë edhe vish për të mjë të këtë se si përin këto. Wow! So bukur të dekoracioni e notën. Edhe... Ja! Ku jemi këtu edhe pa i përfundoj me sot katë që edhe të shuim se si do t'ja... Shkron, si kjo se si për të këtë notën. So bukur shumë fantastike dhe shumë mirë. Edhe të këshyrim se si po kalojmë dhe si do t'ja bëjmë saj punë. Pro, në gjithë ju që i përqeni videot e mija, bëni like edhe bëni subscribe për impo dhe qita videot e mija në kanalin tim në Aleksandr Video. Kjo pra ishte e tëra dhe saj për këtë sotit, e kemi lonë gjyst këtë... Prijedhen, por do të vazhdojmë, kështu që pa humbur ku, pasta do të vazhdojmë. Ja pre, se sa bukur edhe kjo pjesa këtë, në thonë zi sa vane, po mundojmë edhe me mbyllë. Kështu që tëng tëng dhe shihami me videon tjetër, një dit tjetër, kur të përfundojmë edhe prijedhim edhe ndo një dekoracion tjetër.